Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi sot që ishte i shqetësuar për disa kohë se politika e jashtme dhe ajo e brendshme e Kosovës kanë këmbyer rolet. Zoti Rama i bëri këto komente pasi u pyet nga shtypi vendas mbi vizitën dhe fjalimin e ushtruesës detyrës presidentes Republikës Kosovës Vjosa Osmani në parlamentin e Shqipërisë. Zoti Rama nuk ishte i pranishëm në sallën e parlamentit një javë më parë gjatë fjalimit të zonjës Osmani, ndërsa sot tha se udhëheqës të ndryshëm në Kosovë kanë qasje të ndryshme ndaj Schengenit rajonal. Dhe për mua është pa konceptueshme që një qeveri legjitime dhe kryeministri një qeveri legjitime të firmosin vullnetin e shtetit Kosovës me kompetencat ju jep kushtetuta dhe ligji në shpinë e bardhë për Schengen rajonal dhe një presidente në detyrë të shfaqet në Shqipëri, pra jashtë Kosovës, dhe të bëj politikë të brendshme me këtë shtyllë të politikës jashtme të Shqipërisë apo në këtë rast dhe të Kosovës. Zoti Rama e quajti grotesk dhe jo dashamirës debatin për traun e autostradës Durrës-Kukës, sepse si shta ai, atë e paraqesin si të ishte një kufi vendosur për Kosovën, duke bërë politikë të brendshme me një çështje administrative të një vendi fqinj, dhe bëhet propagandë në Tiranë për të fituar vota në Prishtinë me demagogji dhe retorikë absurde, si shta ai. Nëse për zonjën Vjosa Atdheu është Kosova dhe Shqipëria, atëhere, ky është një tra në mes të Atdheut që duhet të paguajnë të gjitha dhjetarët kontributin për atë rrugë që është një rrugë Atdheut. Dhe vlen kjo për të gjithë ata që e përdorin rrugën. Zoti Rama tha se me paratë mbledhura, ajo rrugë po pajiset me gjitha standardet e sigurisë, ndërsa më parë ishte një rrugë e rrezikshme. Një javë më parë, ushtruesja e detyrës së presidentes Kosovës, Vjosa Osmani, mbajti një fjalim në parlamentin e Shqipërisë ku bëri thirrje për bashkëpunim të ngushtë ekonomik dhe diplomatik mes dy vendeve, si dhe për t'ia ndaluar Beogradit gjuhën e urrejtjes antishqiptare, si dhe përpjekjet për të fshehur krimet dhe genocidin serb kundër popullit të Kosovës. Andaj të punojmë bashkë të gjithë, si dy shtete sovrane, me dy flamuj, por me një shpirt që kur nuk ka mundur askush ta mposhtë. Si populli më paqëdashës, më pro-evropian e më pro-amerikan, dhe t'i tregojmë botës mbarë se ne mund dhe do t'ja dalim. T'i kthejmë dallimet tona në forcë për të shtyer shtetet tona përpara. Kosova, zonja dhe zotri, nuk ka nevojë për tra të vendosur nga Shqipëria. Në kohën e integrimit evropian, vendosja e çfarë do bariere komunikimi në mes të dy vendeve tona është kundër frymës së lëvizjes së lirë dhe forcimit të marrëdhënieve ndërshtetërore e ndërshqiptare. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës vlerësohen si shumë të mira dhe me hapësira të mëdha për bashkëpunime të ngushtë. Megjithatë, politikanë kryesorë në dy anët e kufirit shkëmbejnë replika mes tyre sa herë që përmenden raportet e këtyre dy vendeve me Serbinë në nivel dy palësh apo rajonal. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.